Skënderbeu i Korçës gati e preku me dorë ëndrrën për të kualifikuar në turën e tretë të Ligës së Kampioneve në futboll. Edhe pse kishin humbur ndeshjen e parë me një rezultat të thellë 3-0 përballë kundërshtarëve nga Kazakistani, ekipi që drejtohet nga Mirel Josa nuk kishte humbur besimin se në Qemal Stafa mund të ndodhte mrekullia. Gol i parë për vendasit që dominuan të rësisht lojë në pjesën e parë erdhi shumë shpejt. Në minutën e 9 ishte Tomić që dërgoi topin në rrjetin e Shakhter Karagandit. Dy penalti radhazi realizuar nga kapiteni Shkëmbi në të 20-ën dhe 29-ën elektrizuan stadiumin. Brenda 30 minutave 3 gola dhe këtu niste gjithçka nga e para. Miqtë nga Kazakistani të shokuar nga ky presion e ekipit shqiptar, u ringjallën vetëm në minutën e 38 të pjesës së parë. Me këtë gol trajnerit Josa ju vështirësuan planet dhe gjërat shkuan më keq kur sulmuesi kryesor i Korçarëve Peiç la fushën e lojës me karton të kuq, duke lënë Skënderbeun me 10 lojtar. Goditja ishte e rëndë, ëndra u thye në mes dhe shpresat u venitën. Në minutën e 67 Bejanov shënon dhe golin e dytë për miqtë. Ndeshja u mbyll shumë e fitoren e Korçarëve, por e pamjaftueshme për të kaluar turin. Megjithatë, edhe pse të skualifikuar nga Liga e Kampioneve, Korçarët nuk i thon lam të mirë kupave të Europës për këtë edicion, sepse transferohen në Ligën e Europës, aty ku po mrekullon me paraqitjen e një tjetër ekip shqiptar, Kuksi, që luan në turin e tretë.